Vite më vonë, makina e lakit ndaloi para ti, dërsa po largonte plerat nga ndërtesa e zyrës, Alan pa një djalë të vogël që kërkonte ushqim. Në vend që ta largonte, ai ofroi fëmijës pak ushqim dhe ai e bënte atë çdo ditë, derisa Alan vendosi të bëjë diçka edhe më shumë për fëmijën. Vite më vonë, djali u sigurua që t'ia kthente këtë të mirë. Për rrojë nga The Swinging Door u ndje më i shumshëm se zakonisht atë pasdite. Alan punoi si portier i një ndërtese me mbi 40 kate plot me punëtorë të korporatës. Ishte ora 4 pasdite, që do të thotë se ata kishin një orë qetësi para se të gjithë të dilnin nga puna. Ishte një kohë përkryer për të bërë një pushim dhe për të ngrënë një sendviç jashtë, por aty u desh të nxirrte disa nga mbeturinat atë ditë. Koshat e plerave ishin në pjesën e pasme të ndërtesës në një rrugicë të ngushtë, por teksa tërhiqte dy thase të mëdha të zi, vuri re se ka pakur një kosh që ishte i hapur. Hej, thiri ai dhe pa një kokë të vogël që e shikoi. Një djalë i ri po përtypte diçka dhe Alan e dinte se e kishte marrë nga plera. Çfarë po bën? Mos ha nga plerat. Djali u hodh prapa, duke mbyllur kapakun dhe duke kërkuar një rrugdalje. Fatkeqësisht, e vetmja mënyrë për të shpëtuar ishte përmes Alan dhe portieri e kapi atë në mes të vrapimit. "Prit, prit," tha i moshuari duke u përpjekur ta qetësoj djalin. "Unë nuk jam i zemëruar, nuk do t'i tregoj askujt, vetëm eja me mua." Alan i la qeset e plerave dhe eci në anën e rrugicës ku mund të ulishin në një mur të ulët me tulla. Ai e përkëdheli vendin pranë tij duke i bërë shenjë djalit të ulej gjithashtu dhe nxori një sendviç të freskët nga kutia e tij e drekës. Sytë e djalit shkëlqeni nga kënaqësia, por lumturia e tij për këtë copë të thjeshtë ushqimi e theu zemrën e Alanit. Megjithatë, ai vendosi të priste para se të thoshte diçka. Pasi prenë gjysmën e sendviçit të tij, ata u ulën dhe hëngrën në heshtje. "Si e ke emrin, fëmijë?" pyeti ai. Djali heshti. "Mirë, unë jam Alan, të të them diçka, mund të vish përsëri nesër dhe unë do të marrë një sendviç të tërë dhe soda për ty këtë herë, por vetëm nëse më thua emrin." "Kristofer," tha djali rreth kafshatës së tij të fundit. "Faleminderit, zotri." "S'ka përse," u përgjigj Alan dhe heshtja u thye për disa minuta. Çdo disa sekonda, Alan i hudhte shikime fëmijës. Fytyra dhe rrobat e tij ishin të ndotura, por të paktën ai kishte disa veshje. Nga pamja e tij, ai ishte i pastërt dhe i vetëm. Ishte e vështirë të imagjinohej sa kohë dhe pse kishte qenë në rrugë, por jeta ishte e vështirë dhe gjërat ndodhin. "Ju lutem, mos i tregoni askujt," tha Kristofer duke u ngritur në këmbë me sytë e tij të hapur dhe të vërtetë. Ai tundi kokën dhe u lut burrit t'i premtoj. "Do të kthehem nesër," shtoi ai i lehtësuar. Me ato fjalë ai iku i humbur mes ndërtesave të tjera në rrugë. Alan pshërëtiu, duke mos ditur nëse do ta shihte sërish fëmijën, por Kristofer u kthye çdo ditë dhe priste sendviçin e tij. Pas disa ditësh nga ajo rutinë, Alan u përpoq të bëjë më shumë pyetje, se ku ishin prindërit e tij, pse ishte vetëm dhe ku jetonte. Por djali nuk donte të përgjigjej. "Nuk kam as kënd dhe asgjë," thoshte ai. Një ditë Alan erdhi me disa rroba fëmijësh. Ai nuk kishte mundësi t'i blinte vetë, por u kishte treguar fëmijëve të tij, Williamit dhe Jessit, për fëmijën dhe pyeste vetën nëse kishin mbetur ndonjë gjë nga fëmijët e tyre. Për fat të mirë, ata kishin ruajtur disa gjëra. Alan i dha djaloshit rroba dhe dëshironte që të mund të bënte më shumë për të. Rroba më të ngrohta, vakte, një dush dhe një shtrat të mirë. Por ai nuk kishte mundësi ta merrte fëmijën me vete, kështu që bëri atë që mundi dhe u lut për më të mirën. Pas dy javësh, Kristoferi po bisedonte me Alanin dhe ai mori guximin t'i bëj pyetjet e vështira, duke kërkuar përgjigje të sinqerta. Me sa duket, ai kishte fituar besimin e fëmijës, sepse Kristofer zbuloi se disa gjëra. "Mamaja ime dhe i dashuri i saj nuk ishin njerëz të mirë, dhe unika," u përgjigj ai trishtuar. "A të lënduan?" Kristofer pohoi me kokë. "Më vjen keq për këtë. Të rriturit duhet të kujdesen për fëmijët," tundi kokën Alan, i tërbuar në heshtje. "Po sikur të qëndrosh në një shtëpi tjetër, un kam disa miq që njohin disa njerëz." "Jo, nuk dua të shkoj në jetimore, atje është më keq," tha Kristofer i friksuar. "Por fëmi, nuk mund të jetosh këtë jetë për gjithmonë," tha Ala. "E di se kjo mund të mos jetë e vështirë për të qenit në rrugë, është një cikël që shumica e njerëzve nuk mund ta kthyen. Ti duhet të jesh në shkollë, të luash me fëmijët e tjerë dhe të mësosh. Është shansi yt i vetëm për të pasur sukses." "Unë nuk di çfarë të bëj.
Të gjithë janë të këqij përveç jush, rrëfeu ai dhe Alan pa lotë që i rridhni në fytyrë. Ma në fund portieri u ngrit në këmbë dhe u gjunjëzua para fëmijës. Jo të gjithë janë të këqij, djalosh, nuk kam shumë për të ofruar, por një njerëz që munden. Të lutem më lërë të ndihmoj. Ne mund të gjejmë një shtëpi dhe nëse nuk të pëlqen, mund të provojmë përsëri. Thirrjet e tij erdhën në valdër të vogla, derisa Alan i mbërtheu krahët rreth tij dhe gjara e Kristoferit që e fordhë zemërthyese. Atë nat, ai foli përsëri me fëmijët e tij dhe u shpjegoi se fëmia ndoshta kishte një përvojë të keqe në një shtëpi kujdestarie dhe ai friksohej. Alan kishte nevojë për ide se çfarë të bëjë. William dhe Jesse ishin njerëz të mirë dhe ata dolën vullnetar për ta marrë atë në shtëpi. Ata nuk ishin të pasur, por kishin rritur tashmë një fëmijë, i cili mori disa bursa dhe shkëlqeu në kolegj. Kështu, disa ditë më vonë, ata erdhën në rrugicë dhe takuan Kristoferin. Alan shpjegoi se kush ishin dhe ku jetonin, duke i siguruar atë se do të ishin gjithmonë pranë. Ai do të kishte edhe një vëlla të madh nëse do të shkonte me ta. Ishte ngadalë dhe ndonjëherë gjërat ishin të vështira për djalin, por Kristofer mësoi t'i besoi Jesse dhe Williamit. Disa vite më vonë, djali më i madh i Jesse dhe William, Jackson, gjeti një punë të shkëlqyer në anën tjetër të vendit. Ai donte që prindërit i merrte me vete, kështu që të gjithë do të shpërnguleshin. Në fillim, Kristofer hezitoi sepse nuk donte të largohej nga Alan. Kris, ata janë familja jote, duhet të shkosh me ta. Mund të më shkruash ose të më telefonosh gjithmonë. Unë do të jem këtu. Kristofer shkruante dhe telefononte rregullisht gjatë 2 muajve të ardhshëm, por komunikimi u zbe ngadalë ndërsa jeta e tij u bë më e ngarkuar. Shumë vite më vonë, Alan ishte ende duke punuar në të njëjtën ndërtesë, megjithëse ai u bë menaxher i portit dhe mbikëqyr të stafit sa më mirë që munde. Por çdo ditë ai dilte në rrugicë të hante sanduiçin e tij. Gjithmonë e kujtonte Kristoferin ato momente dhe pyeste veten se si po ja kalonte. Ai ishte duke ngrënë ushqimin kur makina më e bukur që kishte parë ndonjëherë hyri në rrugicën ku ishte ndaluar. Hej ti, bërtiti Alan, nuk mund të parkosh këtu, është ndaluar. Një burr me një kostum të zi doli nga makina dhe shkoi drejt Alanit. Unë ju thash zotri, ju nuk mund të parkoni këtu, është ndaluar dhe unë do të detyrohem të therras policinë, paralajmëroja i butësisht, duke mos dashur ta përshkallëzonte çështjen kaq shpejt. Çfarë lloj sanduiçi keni sot? Pyeti burri duke ignoruar temën e makinës së tij të parkuar në mënyrë të paligjshme. A keni një për mua? Buri i veshur mirë vazhdoi. Çfar? Alen përsëriti dhe më në fund buri hoqi syzet e tij, duke zbuluar një fytyrë që Alan e njohën në fillim. Apo doni që unë të gërmoj në plera? Alan u trondit. Kristofer, pyeti ai i habitur. Po, ja ktheu djaloshi. O, djali im, Alan qeshi dhe hapi krahët. Ata u përqafuan fort. Kam gjysmë sanduiçi, shpresoj të mjaftoj. Kristofer shikoi anash dhe mblodhi buzët. Unë kam një ide më të mirë. E ja futu në vetur. Unë nuk mund të largohem, tha Alan. Mos u shqetëso, ne do të kthehemi për një sekond, tha Kristofer. Alan ngriti supe dhe nxitoi drejt makinës, duke komentuar se sa e bukur ishte. Po kur pyeti se ku po shkonin, Kristofer u përgjigj vetëm. Do ta shihni. Pak minuta më vonë, ato kaluan me makinë për portat e lagjes më të bukur në qytetin e tyre. O, ne do të shkojmë në shtëpinë tuaj. Nuk e dija që jeni kthyer në qytet, u mrekullua Alan me shtëpitë që pa rrugës dhe më në fund u ndalën në një nga pronat më të bukura që kishte parë ndonjëherë. O, fëmijë, shiko çfarë ke arritur. Jam shumë krenar për ty, tha Alan. Prit, tha Kristofer para se burri të hapte derën e makinës. Kjo nuk është shtëpia ime, është shtëpia juaj. Çfarë? Jo, tundi kokën Alan. Unë e bleva për ju, përsëriti djaloshi. Vite më parë nuk i besoja askujt, veçanërisht të rriturve, por një i rritur më tregoi mirësi. Ai më tha se nuk mund të mbijetoja gjatë në rrugë dhe më bëri të besoja tek njerëzit e duhur. O, fëmijë, bëra atë që do të bënte çdo kush, i moshuari uli shikimin. Jo, askush tjetër nuk e bëri. Ti më bëre me një familje, vazhdoi Kristofer. Unë e dua mamin, babin dhe Jackson. Ata janë familja ime, por ti më shpëtove, të kam borç, pra kjo është dhurata ime për ty. Nuk e pranoj dot një gjë të tillë, tha Alan me fjalët e tij të mbytura. Po mundesh dhe do ta bësh. Gjithsesi është në emrin tënd, tha Kristofer. Unë jam ai që jam, sepse dikush ndau një sanduiç me mua vite më parë. Nuk mund të falenderoj mjaftueshëm për këtë. Ju lutem pranojeni, ju e meritoni.
Në fund të javës, ata i zhvendosën burin në rezidencë dhe Kristofer u bëri disa sanduiçe për t'i ndarë në verandë me pamje fantastike të liçenit. E pra miq, kjo është historia që sollëm për ju sot. Ndani me ne mendimet tuaja dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin tonë. Me shpresë se ju pëlqeu kjo video, ju ftojmë të bëni subscribe, klikoni zilin, sepse do të publikojmë shumë histori tjera interesant.